Në këtë moment e pa humbur shumë kohë, unë i uroj mirë se ardhjen dhe i them mirë mëngjes Kreshnik Xhikut. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Unë të falenderoj shumë profesor që gjithë kohën mundsinë dhe patë dëshirën për të ndarë me ne këtë mëngjes, disa minuta pra nga ky mëngjes. Nuk e di si je, më shëndet një herë të pyes. Faleminderit, deri tashi mirë jemi. Uroj që edhe ju të jeni mirë. Faleminderit, faleminderit. Profesor, në fakt dim që karantina juaj personale ka qenë e të mbushur me ide dhe me punë në studion tuaj. Po, në fillim i karantinës ishte pak me mendoj se ato fillimet e kësaj pandemie ishin me stres. Do thoshja si për gjithë njerëzit, edhe për krijuesit, ishte edhe për ne, do më thënë, edhe për mua personalisht, po edhe për kolegët e mi me që kam bisedu, ishte pak stresuar në fillim. Po më vonë, gradualisht... U mësua me këtë gjë. Fillon njeri u përshtatet pak. E vërtet, e vërtet. Dhe tashti pa dishim që... Djemi të gjithë më mirë, në kuptimi që shikoj që situata është me kontrolluar, me qëndrushme, natyrisht, ai kujdesi, e kemi dhe ne si shumica njerëzve që bëjnë kujdes, jo maska, jo gdoreza, jo kështë njerë, distancin fizike dhe kështë. Ne kuptoj. Po, unë kam fatin që kam dhe studio në fare afër shtëpisë. Pa. Dhe kjo është, ishte si me thëmë, në këtë rast ishte një gjë shumë me mirë, sepse nuk kisha nevojë të lëvizja shumë, dhe se shkoj në studio për, po themi, 10 minuta, atë me 5, kështu që shumë. Shumë, fshehura zi ka përshtypjen, ditët e para. Ato, ishte shumë interesant dhe se kaloj një urë këtu të lana, dhe atje pjesa e urës se s'ka nga kalon, se nga nuk kalon në rruga gjithësore, aty do kalon s'pa tjetë, dhe ato pjesën i shtejtorim hapat në atë, pa ta njës në qëtë. E këptoj. E ndërsa, kam përshtypjen që ti bën çdo gjë sa i takon pasionit të çmendur që ke. Dhe që kam përshtypjen, jo kam përshtypjen, po e ke kthyer në profesion. Artin pavarur. Tani të bëjmë më të qartë, më thënë për dëgjusit. Unë jam nga i grup, për kasa të grup, ati grupi krijuesish të Shqipërisë, ose shqiptarë që e kanë filluar këtë profesion që në mos fare të vogël, në kuptimin që më konkretisht, unë kam qenë zënës i liceut artistik të Tiranës, që në moshën 14 vjeç, 15, më pa mbushur 15 vjeç, si në vit parë të liceut artistik, dhe që atje, si me thënë, zgjodhëm rrugën çfarë do të bëni në jetë. E kuptoj. Që në shkollë të mesme, që 15 vjeç, më ka fillu shumë herë. Dhe i kemi, si me thënë, përkushtuar kohën, për kohën, mundimin, përpjekjet, të gjitha, një profesionin të saktuar, për mua është skulptura. Atë kam zgjedhur dhe në atë po vazhdoj. Domethënë është një investim i gjithë jetës, si më thënë, në këtë profesion. Është e vërtet edhe sa mirë, sepse absolutisht, profesor i dashur, kam përshtypjen që edhe ju e jepni këtë mesazh që të punosh për pasionin shumë fort, absolutisht që nuk lodhesh asnjë ditë të jetës sënde. Është më lehtë të shpoj diçka këtu, se ka një perceptim pak të jo të sakt nga njëherë për këto profesionet. Ka shikoj shumë njerëz nga brezi i ri që duan të bëjnë, të jenë të suksesshëm me njëherë, si më thonë, për një periudhë kohë shumë të shkurtër. Jo, në fakt, ato që thashë e kisha në përgjithësi, jo të drejt për drejt të lidhur me profesionin tuaj, përgjithësi, profesor, ju keni qenë autori statujës së Nën Terezës, vendosur në bulevard, i statujës së mbretit Zogu i Pari, vendosur po ashtu në bulevard, me të njëjtin emër, portretit të Faik Konicës në kodrat e liçenit artificial, si dhe monumentit të Skënderbeu
njerëzit mbi kal në disa vende, në disa vende të botës. Një kontribut që në kënë vështrimin ton është shumë dhe tepër i madh. Si shikoni sot punimet së tuaja tek sa kaloni pikërisht në këtë rrugë? Çfarë ndjeni? Unë do të bëj korrigjim të vogël në ato, që se s'dua të ketë keq kuptimin me shikusit. Unë e kam bërë statuin e Nën Terezës, po e kam bërë në Cleveland, Ohio, në Amerikë. Nuk e kam bërë në bulevard. Në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Po, akoma dhe më mirë të paktën. Është në Cleveland, është një park aty. E kuptoj. Po, monumentin e unë jam me sënë drejtë e konsideroj vetëm me fat. Ai fati vjen edhe nuk vjen vetë, dhe t'jeshtë gati me punë me gjitha që të vi fati. E konsideroj vetëm me fat që në qytetin më të dashur timin, që është Tirana, kam disa vepra në hapësirat publike të Tiranës. Është monumenti i Zogut, është busti i Farikonicës, e po i numëroj për të priti fakt shumë edhe për të por dëgjusim. Kam monumentin e Dedjalulit, që është në krah të muzeut historik, të cilin e kam bashkë me një kolegun tim. Dhe kam dhe bërë vepra e fundit është, kam bërë një vepër monedhat për Credit Bank, që është te ushtari panjohur aty mbrapa ushtari panjohur. Këto janë vepra publike që kam në Tiranë. Edhe jam shumë i si më thënë, ndjej veten shumë të her pas here për shumë kur bëj një studim në Tiranë, them do kaloj deri te Zogu dhe do i thash. Te punë se si Zogu. Unë kam përshtypjen që kur kalon afër punës tënde, dhe me thënë monumenteve që ju keni realizuar, që ti ke realizuar, kam përshtypjen që të vjen do pak frymëzim? Shiko, kur bën një vepër arti, në këtë rast një skulptur që po flasim për punët e mia, është çdo punë ka një biografi të vetë në kuptimin e procesit të saj, të se si ka filluar dhe si është mbaruar, gjithë puna, gjithë periudha, e cila ai shikues i vizitorit, si më thënë, ose njeriu që kalon aty shikon rezultatin. Kurse autori shikon gjithatë momentin nga fillimi deri te mbarimi, do të thënë shikon atë përpjekjet, atë mënyra se si ngrihet dhe ulet ose rezultatin kur e merr më të mirë. Shikon gjithë procesin e punës. Që shumë ajo eksperjenca e shumë e bukur dhe ajo gjithmonë autori e kujton gjithmonë atë. Unë e kujtoj gjithmonë procesin e punës. E vërtet. Tek një vepër arti. Natyrisht që jam si të thuas i kënaqur do thosh ja, duke dia fjalë për shtatshme, po jam i gëzuar dhe natyrisht që ndjej kënaqësi që kam vepra të tilla. E vërtet. E ndërkohë, profesor, si shikoni punët e kolegëve të tu? Në përgjithësi e kanë fjalën. Tashi, më pëlqen kjo pyetje. Unë i shikoj, përpiqem të shikoj edhe punët e kolegëve dhe punët e mia me realizëm, si më thënë me kuptimin, me si të ftohtë, po e themi. Se shpesh, ka shumë krijues që kam vërë, do më thënë, shumë, nuk e di dhe të shumë, po ka ca, disa që e shikojnë punën e tyre gjithmonë, e shikojnë me syze më të bukur, si më thënë, se sa punën e kolegëve. Kurse unë nuk përpiqem dhe besoj që kështu që ti shikoj dhe punët e miqve dhe të kolegëve të mi me sy, për shemb dashamirës, për shemb nuk e di, ose që të mësoj sa më shumë nga kushdo. Jam shumë i hapur të mësuar nga kushdo. Një kuptan. Në qovë se mund të mësoj, se ka e që së mund të mësoj, naturisht, ka e një që së mësoj do. Profesor, ju përveç se jeni një skulptor tani më shumë i mirë njohur që keni dhënë një kontribut të madh, keni kontribuar dhe në, pra keni qenë dekan, ish dekan në Universitetin e Arteve të Bukura. Dy fjalë për këtë eksperiencë. Po, si shikoni të rit mbase përball këtij profesioni?
Unë sa mbarova banjat e shkollës, kur isha 24 vjeç ose ku diun, do të sa mbarova universitetin njëri, ka 23 vjeç se mbaj më tamam, mos si ka qenë tamam koha. Kam filluar punë si pedagog në Akademi të Arteve, dhe unë ishte një fat i madh atëherë, ti ishe pedagog, edhe tani natyrisht është fat, atëherë ishte pak më kështu e ku diun se si ka thënë tamam, po ishte më e vështirë, më thënë të bërë. E vështirë ta them fjallën, tamam. Dhe kam pas në e qitë punoj me studentët. Janë përshqie se që ata mosha më doshta, i bëra da shumë të si qenë, shumë të gafën për të mësuar, të angazhuar me andra, si mos shumë e bukur, mosha studentët si mos shumë e bukur. Kur vjen punat Te profesioni. të profesionit, të këshilla, ose që mund t'ja punë një këshill, këshilla është një gjë shumë e njohur, nuk është e re, është kjo, puno dhe studio dhe përfito sa më shumë Mirë. nga pedagogët dhe nga kolegët, ose nuk e di. E kuptoj. Mirë. Këshu është kjo punë, më Mirë. duket. Ashtu është në të vërtetë. Profesor, për momentin me çfarë po merresh në studion tënde? Dim që ke sjell pra po punon për motivet tironse, se i takon valltarëve. Kam një fa, një periud, si me thënë, shiko, dhe me kuptu këti që krimtaria nuk është, nuk është që fillon nga gjerua. Gjithmonë është vazhdim, E si vërtet. me thënë. Është vazhdimi i preokupacioneve ose i shqetësimeve të artistit profesionale, të mija në këtë rast, janë vazhdimi i shqetësimeve të mija artistike profesionale dhe ato janë vazhdimi i asaj, nuk ka një që fillon nga zerua. Dhe kam një periudhë që mund të jetë një vit ose ku diun, tamam se di, që po merrem me valtarën e Tiranës, por dua të sqaroj që nuk janë kështu folklorike që ti mund të shikosh dekorin e asaj veshjes të bukur të Tiranës, të grave të kostumit popullor të Tiranës, që është jashtëzakonisht i bukur. Nuk është kështu deskriptive, si më thënë, nuk janë kështu. Janë më shumë, gjithmonë më ka prekupuar energjia që krijon një valtare me të gjitha ato palat ose të rrobave dhe të këtyre veshjeve të tyre dhe kur ato vazhdojnë krijohet një energji e mrekullueshme, Në pa sa. fakt është pse zgjodhet me motive Tironse për shembull? Është diçka që lidhet me diçka tjetër apo? Nuk më thoi se ka në një lidhje shumë Drejt për drejt. të më thënë kësu të drejt për drejt, sepse më base do ishe po t'isha nga Tirana, o Tiranë, si E më pra thënë, unë nuk jam pikërisht. Tiranë. Da e me di ku do të dalështi. Nuk jam nga Tirana, unë jam nga Gjirokastra, e Po, qitë. duke profesor, dukeni edhe nga mënyra se si flisni, kështu që ndaj më bëri përshtypje. Thash profesori që është nga Gjirokastra, pse me Tironësit? Po, Tirana është qytet, unë është një qytet për mua shumë i dashur. Unë kam shumë vite që jetoj këtu, jam rritur këtu, shumë, kam marrë që 14 vjeç në Tiranë. Tirana është gjithë shqiptarëve, duam të gjithë Tiranë. Absolutisht që dhurata që i ke bërë të gjithë tironësve është e mrekullueshme për sa i përket veprës që po punon në së Faleminderit fundi. shumë, Profesor i faleminderit dashur, shumë. unë të falenderoj ty edhe të uroj ditë të mbarë dhe shpresoj shumë që sukseset tuaja të jenë gjithmonë, gjithmonë dhe vetëm gjithmonë. Faleminderit juve, më fali, ditë e mirë, të jeni mirë, Falenderit, faleminderit shumë. falenderit ty.